Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vizituar një familje në Durrës, të cilët i kanë treguar se janë anëtarë të Partisë Socialiste, por nuk e kanë fshehur zhgënjimin nga mënyra se si ka drejtuar kjo forcë politike gjatë këtyre viteve. Në përgjigje të këtyre ankesave, kreu i opozitës ka shpjeguar se Partia Demokratike vjen me një plan pune dhe jo me premtime boshe, duke vënë theksin te çështja e pronave dhe e legalizimeve. Kemi 2 vite që punojmë për çështjen e pronave, legalizimeve, për të dhënë zgjidhje kësaj plage, deklaroi ndër të tjera Kryet Demokrati Basha. Edhe po të jesh antar i Partisë Socialiste, edhe po të vendosesh, të vazhdosh me Partinë Socialiste, një gjë të them, duke votu për ndryshimin me 25 prill, i ke shërbyer familjes tënde, i ke shërbyer Shqipërisë. Dhe unë të garantoj që angazhimet që kemi, zotimet që kemi, të gjitha ato që ne i kemi shpallë dhe ju shohim në sy ku i shpallëm, janë pjesë e një plani, nuk janë bërë një muaj përpara fushatës. Ne kemi 2 vite që punojmë për çështjen e pronave, të regjistrimit pronave, të përfundimit legalizimit, certifikatat e fermerëve, të pronave të fermerëve, për të dhënë zgjidhje përfundimtare kësaj plage.